Afërdita, cilë janë 3 poetë më të mirë të letërsisë shqipe sipas teje? Mendoj që është e vështirë t'i dallojmë 3 poetët më të mirë shqiptar, por sipas meje 3 poetët më të mirë shqiptar janë Ali Podrimja, Naim Frashëri dhe Migjeni. Historia e një nëne. Ajo mbon mend të gjitha datat, stinët, kohët, kur e si filloi. Krizat, lëvizjet, frymarrjet, rënjet, ngritjet, përshëndetjet e lumit. Është nën. Ju lutem lërni ta përfundoj udhëtimin rreth diellit që fiket. I ka të gjalla kujtimet, një det pika e lutit. I duhet kohë të harroj, çfa e përjetoj, derisa lumi bënte luftën e fundit me angjëllin e zi. E vëreni hijen e saj si shtong para çdo thyerje. Ajo kthen dhe dhe çdo thot të humbësh betejën, nën është. Gjuha jon. Vëllezër shqiptar, të prekim mundësi, të zëm udhën e mbar, ta ngjallim Shqipërinë. Shqipëria ka qenë, edhe po do t'jetë, po sot në ditë të tënë, të metë mos ketë. E ka nderuar Zoti gjithnjë Shqipërinë. Ish fort mirë që moti do bëhet dhe tani. Sa ishte trimëria në atë kohë të vjetre, kishem Shqipëria sa s'kesh ndoj vend tjetër. Sa burra kordtar kanë nxjerrë Shqipëria, më pastaj e më parë që shkruan historia. Ajo ish kohë e zjarrt dhe kish mundime tepër, po sot pend dhe kartë na duhet nuk tjetër. O burra shqiptar, të marrim diturit, se s'është kohë e parë, tani lipse dritë. Të shkruajmë gjuhën tënë, kombin të ndritojnë. Gjithë qështë e qka qenë, nga dalës të mësojnë. Pa shihni qëgju e mirë, sa shije ka e hije, që bukur edhe lirë, si gjuhë perëndije. Shumë e bardhë kjo ditë, për gjithë shqiptarët, do na sjell një dritë që se keshin të parët. Kjo dritë do na bjerë të gjitha mirësitë, dhe gjithë do t'i ngrerë dëmet e marzit. Si lumë kur zët mbjellë, lumë kush vë këtë penë, se kjo ka për t'pjellë, s'mbulohet me remë. Kanga e dhimbës krenare. O dhimbë krenare, e shpirti që vuan, dhe shpërthen ndër vargjet e lira. A deshte valë për të ngushëlluem, të estolis botën me gjevahira. O dhimbë krenare, ndër vargjet e lira, që kumbojmë me tinguj të sinqert. Valë, a do prekish kënd ndër ndjesina, apo do vdesish si vdes gjetin e vjesht. O kongë e deja dhimbës krenare, mos pusho kur, po bashkë me vaje, si dy binjak këndanin njerimin. Se koha do t'ju vi ngushëllim.